Të dashur miq, përshëndetje, mirë se vini në takim në Ejani dhe unë kam shumë kënaqësi që në studio sot të kem të ftuar zonjusha Aurora Zeqon, ajo është drejtore e Fondacionit Diakonia Albania. Do të flasim për këtë fondacion, të gjitha projektet e bukura që sjell në Shqipëri, por mbi të gjitha, së fundmi, një projekt i cili do të na japi edhe më tepër informacion. Kori Gjerman vjen në Shqipëri për të mbajtur një tur të bukur muzikor dhe mbreslenës. Aurora, mirë se vjen. Përshëndetje Megi, është kënaqësi që të jem këtu bashkë me ju dhe faleminderit për ftesën. Kënaqësia është totalisht e jona për të folur për një projekt i cili zanafillën e ka një vit më përpara, që bën bashkë dy qytete, një qytet të Gjermanisë dhe një qytet siç është Pogradeci, qytet jo vetëm piktoresk, por edhe emblematik për sa i përket historisë, por do doja që fillimisht bisedën ta nisja me Diakonia Albania, fondacion i cili funksionon që prej vitit? Në fakt, që në vitin 92 kanë filluar ndimat e para nga Gjermania, cilat kanë ardhur në Pogradec. Shefi fondacionit, ose presidenti më sakt, Frieder Weinhold, është i pari Gjerman që ka ardhur në Shqipëri. Duke sjell këto ndihma dhe u majgjeps pas Pogradecit dhe ndjehu si një thirrje të brendshme për të vazhduar punën e tij humanitare misionare në Shqipëri. Pra prej 30 e pak vitesh, 32 vitesh, vazhdon kjo punë. Si fondacion është themeluar në vitin 2012 dhe prej asaj kohe ka disa projekte të ndryshme humanitare që kanë në fokus njerëzit në nevojë kryesisht, kanë fëmijë, të moshuarit. Pra janë disa projekte të ndryshme që ne operojmë prej shumë vitesh tani më. Si është për ju si drejtore këtij fondacioni që të punoni me ndihmat humanitare, me fëmijët në nevojë, me familjet nga ana tjetër? Unë mendoj dhe them shpesh që duhet kesh zemër për ta bërë këtë gjë, sepse nuk është thjesht një punë. Unë mendoj që është më tepër se sa një punë, është një shërbes e quajmë ne që ti e bën kundrejt komunitetit. Nuk është e lehtë që thjesht të ndihmosh, por ideja është ti të mbash edhe të ndihmosh për te atyre nevojave të caktuara. Ti jesh pranë njerëzve, ti jesh në nevojat e tyre, ti jesh në sfidat e tyre, ti jesh duke i dëgjuar dhe duke i kuptuar problematikat e tyre. Ne operojmë kryesisht në zonat rurale, pra kemi projekte, kemi një konvikt fëmijësh në Bishnisë të Pogradecit, që është një zonë goxha e thellë malore, edhe është kënaqësi që të shohësh ata fëmijë që të lulëzojnë jetë. Edhe ky është shpërblimi më i madh që njeriu mund të marrë, ndërkohë që është duke punuar pra me këtë kategorinë nevojë, është shpërblimi më i madh mendoj që njeriu mund të marrë kur shikon që njerëzit të begatojnë jetë, të ecin në jetë, fëmijët të rriten të ketë një mundësi më të mirë për jetën e tyre. Sa fëmijë janë në këtë konvikt që përmendët? Aktualisht ne kemi 12 fëmijë, të cilët janë në moshë shkollore, pra nga 6 vjeç deri në 14 vjeç. Aty përfitojnë falas ushqim, fjetje, çdo gjë, pra këshillim psikologjik, psikosocial, detyra pas shkollore, gjithçka e kanë të përfituar prej nesh. Dhe ideja pse lindi ky konflikt në Bishnisë është për faktin që kur Frieder Weinhold erdhi në Shqipëri dhe pa që kishte fshatra që nuk kishin një shkollë dhe nuk kishin as infrastrukturë dhe kishte fëmijë që nuk e kishin të mundur të mund të shkonin në një shkollë. Dhe ai tha, un po bëj një konflikt në Bishnisë, duke qenë se Bishnica ka një shkollë nëntëvjeçare dhe po i mbledh të gjithë fëmijët e fshatrave përreth në mënyrë që të kenë mundësi për t'u arsimuar, për t'u edukuar. Kjo ishte gjeneza, le të themi, e këtij projekti. Dhe ne kemi komunikuar së bashku për një projekt tjetër që zanavillën e ka po në Pogradec, është turi i korit Gjerman në Shqipëri. Çfarë mund na tregosh më tepër? Ideja për këtë tur muzikor, sa artist kanë ardhur? Atëherë, në vitin 2019, në fakt, nisi binjakëzimi i parë i një qyteti shqiptar, që është Pogradeci, me një qytet gjerman, që është Bismarck. Le të themi që këtë binjakëzim iniciuesi ishte Frieder Weinhold, presidenti i Fondacionit Diakonia Albania, duke qenë se është edhe antari i Këshillit Bashkiat të qytetit të Bismarck dhe qytetar ndërje në Pogradec. Kështu që tha që përpos faktit që po ndihmoi zonat rurale, le të ndihmoi edhe qytetin vet. Në fakt, të dyja këta qytete i lidh fakti që njëri është në det, le të themi, pra në zonën e detit Baltik, dhe është një qytet i mbrojtur nga UNESCO, sikurse dhe në 2019 kemi dhe liçenin e Ohrit që u bë pjesë e UNESCO-s, pra le të themi që kanë një gjë të përbashkët. Prej asaj kohe janë shkumbyer vizitat të ndryshme dhe projektet
të përbashkëta mes dy qyteteve, por këtë vit u mendua që të bëhet diçka më ndryshe. Dhe ky kor konsiston në formimin e këtij ansambli muzikor, pra që është orkestra ose banda frymore dhe kori i qytetit të Vismarit që bën bashkë për të ardhur në Shqipëri. Janë rreth 60 persona, në fakt më shumë se 60 persona ata të cilët ishin përgjatë javës fundit të gushtit në Shqipëri. Dhe këtë tur përfshiu rreth 4 koncerte, nga Tirana deri në Pogradec. Si është pritur tani? Ndalemi pak tek secili prej qyteteve. Ovacionet, mënyra se si u duartrokitën nga publiku, pyetjet që ndoshta mund të kishin rreth këtij grupi. Ky grup në fakt ishte një iniciativë vullnetare prej tyre vetë. Pra, janë ata të cilët vullnetarisht kanë mbuluar gjitha shpenzimet për ardhjen e tyre këtu. Dhe sigurisht që e ndërmorën këtë udhëtim e para për të mbështetur këtë binjakëzim mes dy qyteteve, por nga ana tjetër për të parë nga afër dhe projektet e Fondacionit Diakonia Albania dhe për të parë nga afër realitetin shqiptar. Dhe sigurisht për të njohur me Shqipërinë, sepse ka shumë teori të ndryshme si është Shqipëria, si janë shqiptarët, por çfarë ka ndryshe? Çfarë bëjnë më shpesh? Duke qenë që keni një bashkëpunim tashmë prej kaq shumë vitesh, për çfarë kuriozohen më tepër, cili është qyteti pos Pogradecit që ata pëlqejnë më tepër? Për kulturën dhe për tradita tona. Në fakt, ata u impresionua njerëz zakonisht shumë, duke nisur që nga Tirana, vizitat që bën në kryeqytetin e Shqipërisë, u mahnitën më pas me Pogradecin, me pjesën e linit, faktit që është një qytet i cili daton, po themi, jetesa që prej 8500 vitesh më parë, u mahnitë realisht nga Pogradeci dhe sigurisht që edhe nga fshatra, nga bishnisa vetë, nga njerëzit punëtorë, nga traditat e vëndit, aty panë atë mishin e qengjit në hell, ose bërjen e lakrorit në saq, pra janë këto elementët të traditës tonë që ishin vërtet impresionuese për ta edhe ishin plot me kureshtje, pyesin në lidhje me detaje të ndryshme. Pra, këta 60 artist do vinë prap vitin e ardhshëm. Ata do vim për sëri dhe sigurisht që ftuan edhe bandën si të Tiranës, ashtu dhe të Pogradecit, në mënyrë që të vim dhe ata në Vismar. Të bëjnë një loj shkëmbimi kulturor dhe artistik. Edhe njëherë për qytetet ku mbajt turi muzikor, pra ishte Pogradeci, Tirana? Po, Bishnica, që është sërish qyteti Pogradecit, dhe Testela sërish në Tiranë. Tiranën e nisëm me Parkun Rinia, me mbështetjen dhe të ambasadës Gjermane. Ishte dhe ambasadori që dha një fjalë për shëndetse dhe inkurajoi sërisht idenë e binjakëzimit të qyteteve të tjera përpos Pogradecit me Vismarin. Dhe më pas vijuan pastaj në Bishnisë. Sa zgjaste aktivitetin në tërësi dhe cilat ishin ndoshta performancat që u mbajtën? Atëherë, këngët që u kënduan ose pjesët që u zgjodhën, ne i quajtëm nga Broadway në Hollywood, ishte një miksim këngësh, le të themi, kishte edhe këngë pop, folk, sigurisht. Kryesisht performancat e tyre zgjasin rreth një ore gjysmë. Njerëzit sigurisht ishin shumë të interesuar sepse edhe ftesat ishin falas, ishin të hapura për të gjithë publikun. Dhe ishte shumë interesante, sidomos në Tiranë, në Parkun Rinia, që kishte edhe shumë të huaj, që kuriozoheshin. Besoj se gjerman të tjerë ka pasur aty, sepse është një vend që frekuentohet nga të huajt. Po vetë në Pogradec, duke qenë që keni vite që operoni atje, nuk është projekti i parë që bëni, emrin Diakonia e kanë lakuar edhe më herët në projekte të tjera të ngjashme. Si është pritur? Në fakt, sa po ne lajmëruam idenë e koncertit, ishin të shumta telefonatat që morëm, që kur do t'jetë, çfarë mund të bëjmë për t'ju ndihmuar, për t'ju mbështetur. Edhe duket që njerëzit mezi e pristin, plus që Pogradeci dihet që mbahet, domethënë mbrëmjet verore sidomos. I ka të shtrenjtë. I ka goxha të zhvilluara në aspektin kulturor. Edhe kishte goxha pjesëmarrje, duket që në atë fladin liçenor u freskuan akoma dhe më shumë nga tingujt e muzikës që na erdhi nga brigjet e detit baltik, le të themi. Aurora, po grup mosha, arritë të evidentoje me sy të lirë se kush ishin ata që e dëshironin më shumë si muzikë, si grup muzikor mbi të gjitha, se janë gjerman, kanë tjetër stil, tjetër qasje, megjithëse gjuha artit flet njësoj në të gjithë botën, pap ka karakteristikën e vetë në shtetet ndryshme.
Në fakt edhe unë në fillim e kisha këtë pyetje me veten time që si do të presin, po do të jenë ato që do të përzgjedhin, por fakti që vetë këngët që u kënduan apo pjesët instrumentale që u luajtën ishin ndërkombëtare, kjo e bëri më gjithë përfshirëse, kështu që kishte grup mosha nga më të ndryshme, duke nisur që nga fëmijët, kryesisht në Pogradec, dhe deri tek moshat e treta ishin ato që shijuan tingujt e muzikës. A mendon se ka më tepër nevojë për iniciativa të këtij lloji që argëtojnë masën, publikun, japin këndvështrime kulturore, bëjnë binjakëzime mes qyteteve? A mendon se do të ketë një shtyrje edhe më të gjerë ndërmjet qyteteve të ndryshme të botës me Shqipërinë? Absolutisht, po. Do me thënë, mendoj që kjo është thelbi kulturës, që ne të ruajmë traditën tonë, por edhe të vetë zhvillohemi. Edhe mendoj që sidomos ne si Shqiptari kemi nevoj për më tepër aktivitete kulturore, sociale, kjo na lidh më shumë me njëri tjetrin, por njëkohësisht na bën më të hapur ndaj eksperiencave të reja, ndërkombëtare. Sidomos si një vend që aspiron tani më të jetë një vend, le të themi europian, kemi nevojë që të mësojmë nga të tjerët, por njëkohësisht edhe të japim atë më të mirën tonë. Ju vetë keni vizituar Gjermaninë, çfarë impakti ju jep ky shtet gjigant në fuqi ekonomike, sociale, kulturore? Pak ftohtë, po. Po, unë kam vizituar disa qytete, le të themi, të Gjermanisë, kam qenë edhe për kohë pak më të gjata atje me punë, me trajnime të ndryshme. Mendoj që si vend dytë nuk ka, më lejo ta them këtë gjë, që me Shqipërinë nuk krahasoj asnjë vend. Sigurisht që për nga Gjermania ne mund të mësojmë shumë, duke qenë një, le të themi, një shtet goxha i fuqishëm financiarisht, ekonomikisht, kulturalisht dhe shumë aspekte të tjera. Ka elementet cilat ne mund t'i huazojmë, mund t'i mësojmë, mund t'i përmirësojmë në vendin tonë. Nuk dua që të rinë shqiptar të rendin dhe t'ikin në Gjermani, jam shumë kontër. Ka një ike masive, apo jo, Aurora? Që me në Gjermanët për këtë pjesë? Si duan ka i shumë shqiptarët, janë punëtorë ata, kam përshtypjen. I duan vërtet shumë. Aq më tepër kur i shohin nga afër, kur na njohin nga afër fshatrat, qytetet, janë shumë të emocionuar edhe mendoj që pëlqejnë më shumë edhe faktin që ne jemi shumë familjar, jemi shumë më të ngrohtë si njerëz. Jemi shumë më popullor, më social, edhe mendoj që dhe ata ka nevojë për këtë lloj ngrohtësie. Po, patjetër. A ke një mesazh për gjithë ata që janë duke na ndjekur kryesisht për Pogradecën? Mesazhi im është që duajeni më shumë vendin tuaj, shërbejeni vendit tuaj, sepse nuk ka si Shqipëria, edhe le të mësojmë nga tuajt, të marrim ato aspektet pozitive, të jemi më human, të bëjmë më shumë për njerëzit në nevojë, sigurisht që sidomos në Pogradecë mund të mbështesni projektet tona ndaj njerëzve në nevojë, jeni të gatshëm të bashkoheni me Fondacionin Diakonia për të ardhur në ndihmë të moshuarve, fëmijëve dhe çdo kategorie tjetër. Aurora, unë të falenderoj që isha në takim në Ejani dhe uroj që zhvillimet të tilla dhe projekte të ngjashme të kenë po të njëjtin sukses. Të falenderoj shumë për ftesën, ishte kënaqësi gjithë biseda që realizuam këtu së bashku dhe ju uroj shumë suksese në punën tuaj. Faleminderit.